Mirë, që për ditës së dieshme ne I kemi kushtuar një hapësirë të rëndësishme dhe të ftuarve tanë me të cilët kemi komentuar zhvillimet në Kosovë, një ditë e rëndësishme ajo e dieshmja që ka prodhuar dhe rezultatin me cilin ju kemi njohur gjatë hapësirave tona informative. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Kastriot Islami, mirë se erdhët, ish-ministër I Jashtëm, politikan e njohur në Shqipëri. Një koment I shkurtër për atë se çfarë ndodhi dje në Kosovë, si do të cilësonit procesin zgjedhor, paktën nga perceptimet e para, ka dhënë një impakt pozitiv në pjesën administrimit zgjedhor, po flas. Është vërtet që kjo etapë e parë ku mund të përfshihej momenti I shpalljes së zgjedhjeve të parakoshme, fushata dhe zhvillimi I zgjedhjeve dhe nxjerrja e rezultatit deri në atë masë sa janë numëruar rreth 96% kutive, mund të thuhet që është një shembull I mirë I funksionalitetit të demokracisë në një rajon ku ka shumë probleme me autoritarizmin, në veçanti ku kanë gjithë vendet me korrupsionin, me krimin e organizuar dhe me, si thua, sidomos në Shqipëri, edhe me zhvillimin e zgjedhjeve. Pra, Kosova tregoi që mund të shpallë zgjedhjet parakoshme, mund të bëjë zgjedhjet, pra mund t'i japi në dorë qytetarëve marrjen e vendimit dhe, si thua, të pranojë këtë rezultat pa I ndërhyrë asaj me mekanizmat e manipulimit të zgjedhjeve, pa I ndërhyrë qytetarëve në shprehjen e vullnetit të tyre. Kështu që jemi në një fazë ku është kaluar një moment shumë I rëndësishëm në Kosovë, do thoja unë. Tani pritet të dalin rezultatet dhe pastaj të krijohet qeveria e re, sepse sfidat e Kosovës në këto momente janë shumë të mëdha, sidomos përballë dialogut që kanë me Serbinë, por edhe për sa I përket çështjeve të integrimit në Bashkimin Evropian dhe antarësimit në NATO, natyrisht. Do t'ju pyes edhe për këto procese që ju sapo përmendët, po referuar rezultateve paraprake, të paktën nga çfarë është publikuar nga Komisioni Qendror Zgjedhor atje, a mund ta cilësojmë këtë si një rotacion politik? Me gjas Albin Kurti do të jetë kryeministër, edhe pse nuk po kemi një rezultat të certifikuar, por a mund të themi që kaloi në opozitë dhe bloku I lidhur me luftën dhe ky është një rotacion politik në Kosovë? Është e vërtet që ka një rotacion politik dhe kjo është një nga mesazhet që japin këto zgjedhjet. Prandaj thash, u bën zgjedhjet e parakoshme, të cilat I nxiti Ramush Haradinaj, që ishte kryeministër, u zhvilluan zgjedhjet, pra ja dhe janë qytetarëve në dorë, sepse praktikisht shumica e krizave që ndodhin zgjidhen vetëm nëpërmjet zgjedhjeve, pra janë qytetarët ata që vendosin një herë në 4 vjet ose nëse është nevoja më shpejt, siç janë zgjedhjet e parakoshme, dhe ka dalë një rezultat I cili është e vërtet që lexohet në mënyrë, si thua, në vlerë absolute, është që partitë që ishin në pushtet janë në opozitë dhe ato që ishin në opozitë do jenë në pushtet. Pra ka një rotacion të pushtetit. Pra nëse leksioni I parë është zhvillimi I zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, leksioni I dytë I demokracisë është rotacioni. Edhe ky është duket një rotacion paqësor që është bërë nëpërmjet zgjedhjeve. Pra Kosova ka si sistem është testuar mirë pikërisht në këto 2 leksione shumë të rëndësishme. Kështu që është e qartë që do të kemi një ardhje të forcave që kanë qenë në opozitë, vetëvendosja dhe LDK-ja, besoj do të jenë ata që do krijojnë thelbin e qeverisjes së ardhshme dhe kemi PDK-n që ishte në qeverisje dhe do të kalojë në opozitë. Detajet e tjera natyrisht duhen pritur rezultatet më fine deri në minutat e fundit, sepse Parlamenti I Kosovës është një parlament me një numër jo shumë të madh, po të shikohen votat që diferenca e mandateve është e vogël, pra nëse vetëvendosja nga rezultatet deri tanishme që të jemi të saktë. Ka 30 mandate, ndërkohë që LDK-ja ka 29, PDK-ja ka 26. Pra diferenca me të parin dhe me dytin është 3 dhe 4 mandate, pra nuk është një diferencë shumë e madhe në mandate. Natyrisht është forcë e tretë, ka kaluar nga forcë e parë në forcë e tretë, ka kaluar në opozitë dhe moralisht besoj do të qëndrojnë në opozitë, nuk do I futet marifeteve që ndodhin në Shqipëri që të marrë dhe të blej aleatë, të blej mandate, por kjo do varet pastaj nga 2 forcat kryesore se si do të negociojnë ata për të kaluar këtë fazë tjetër të rëndësishme të demokracisë, pra ndërtimit të institucionit të qeverisjes, pra krimit të qeverisë, sepse në krimin e qeverisë
ka dy momente, mendoj unë. Momenti i parë është përcaktimi i kryeministrit dhe formatit të qeverisë, dhe momenti i dytë është sa i gjerë do jetë ky koalicion, do jetë midis këtyre dy forcave apo ka nevojë edhe për një forcë të tretë, sepse Kosova do t'i duhet të përballet në negociatat me Serbinë, me vendimarrje shumë të rëndësishme të parlamentit që ndoshta kalojnë dhe majorancën e thjeshtë me 51% votave. Pra, nëse parlamenti është me 120, do duhet ndoshta 80 vota për të marrë vendime të rëndësishme për platformën e negocimit ose dialogut Serbi-Kosovë, ku janë të angazhuar në mënyrë të veçantë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kohët e fundit janë caktuar 2 të dërguar special, një i ministrit Pompei dhe një i presidentit Trump, që është ambasadori amerikan në Gjermani, dhe natyrisht edhe ka edhe një angazhim edhe nga faktorët e rëndësishëm europianë, siç është Gjermania, Franca e kështu me radhë. Kemi parë dhe reagimet e para përpara se të nisim bisedën bashkë. Cituam reagimin e zotit Vučić, që shprehte deri diku pëlqimin e rezultatit të listës serbe, pra brenda pritshmërive të Beogradit zyrtar, po ndërkohë kishte edhe një mospëlqim të rezultatit që ka arritur vetëvendosja. A janë këto sinjale, i cilësoni si sinjale se dialogu dhe procesi për normalizimin e marrëdhënieve midis Prishtinës dhe Beogradit, edhe me Albin Kurtin, me gjas kryeministër, nuk do të jetë i lehtë? Kujtojmë që zoti Kurti ka shprehur dhe një indiferencë ndaj futjes të listës serbe në qeveri, se paçkas është dhe një detyrim kushtetues. Është normale pjesa e parë e deklaratës së zotit Vučić, relativisht normal, sepse Vučić është presidenti i një shteti tjetër dhe bën mirë që të mos futet në punët e brendshme të një shteti siç është Kosova, aq më tepër të një shteti që kanë ende shumë probleme midis tyre për të zgjidhur, por deri tek lista serbe, duke thënë që lista serbe nuk u përçapo, arriti të merrte 98% të votave të gjithë serbët dhe serbët morën pjesë masivisht në zgjedhje, deri këtu edhe mund të pranohet ndërhyrja e tij, le të themi. Sepse në përgjithësi në moment zgjedhjes është mirë, edhe sapo dal rezultati ku nuk është krijuar qeveria ose kur ka çështje që do ballafaqohen midis dy vendeve, është mirë që presidenti apo kryeministri i një vendi fqinj të ndërhyjë në mënyrë kaq brutale, direkte me fjalë, siç është. Por të themi për pjesën minoritare, për pjesën e listës serbe, edhe mund të tregojë një farë kujdesi, sepse ata ende e kanë, si thua, edhe në kushtetutën e tyre, ndoshta pa drejtë kanë ende këtë lloj kujdesi që duhet të kenë për serbët e Kosovës. Për sa i përket pjesës tjetër, natyrisht ai bëri atë diversionin e tij, duke thënë që sepse diversioni kishte dy pjesë. U bë mirë që humbi Haradinaj, se tregoi që ishte i kënaqur me rezultatin e AAK-s, pra që AAK-ja nuk kishte më rol në krijimin e një qeverie, kështu që Haradinaj nuk ka më shanse, sepse Haradinaj ishte ai që bëri, si thua, pengesën kryesore edhe me taksën. Dhe njëkohësisht lëshoi dhe një mesazh kundër Albin Kurtit, por mesazhi ndaj Albin Kurtit ishte pak më i zbutur, duke thënë që ne do pranojmë me çfarëdo lloj qeverie që të krijojë në Kosova, të negociojmë, por kërkojmë gjëja e parë, si thua, ai e ka të qartë strategjinë e tij, kërkon që gjëja e parë të hiqet taksa, sepse mendon që heqja e taksës do heqë një tull të rëndësishme në rivendosjen e dialogut Serbi-Kosovë sipas agjendës Beogradit. Duke cituar disa nga kryefjalët e fushatës në Kosovë, është përmendur lufta kundër korrupsionit, zhvillimi ekonomik i vendit, por edhe normalizimi i marrëdhënieve me Beogradin. A mendon se do të jetë kjo e fundit ose taksa kryefjalë edhe të agjendës së qeverisë së re që do të dalin nga këto zgjedhje dhe do të, le të themi, të sfumohen pak problemet e vërteta të qytetarëve, ekonomia, papunësia, largimi masiv, pasi edhe Kosova përballet me migracionin masiv? Të dyja këto çështje. Në diskutimin publik flas. Domethënë ka tre çështje të rëndësishme. Çështja e parë është marrja me qytetarët e Kosovës, domethënë mirëqenia e tyre, zhvillimi ekonomik, pra projekti në aspektin ekonomik dhe social është shumë i rëndësishëm dhe unë besoj që qeveria e re do japi pikërisht peshën dhe rëndesën e duhur kësaj çështje, sepse një nga arsyet që qeveria
e mëparshme ose më saktë PDK-ja dhe tjerat kaluan opozitë ishte se qytetarët ishin të pakënaqur nga mënyra se si po adresoheshin shqetësimet, problemet dhe hallet e tyre. Madje unë pash dje një qytetar që e morën në pyetje dhe ai tha që unë shkova në zgjedhje se kam 51 vjet në Prishtinë, shkova për të votuar, thot, për të zgjedhur të keqen më të vogël, sepse çfarë dëgjojmë ne më duket diçka paradoksale që po të njëjtët njerëz të cilët janë kritikuar për korrupsion, për paaftësi, për të mos u marrë me çështjet me të problemet dhe hallet e njerëzve. Dhe kështu që e keqja më e vogël, si thua, është pikërisht që ata kanë zgjedhur, po them çfarë tha ai, kanë zgjedhur me sa duket opozitën dhe presin nga një opozitë që ka prej kohësh, prej 12 vjetësh që nuk është në pushtet, të japi një është e paprovuar, po çka se në legjislativ kanë qenë pjesë. Po ka rëndësi, në legjislativ kanë luajtur rolin e opozitës, domethënë, por nuk kanë qenë në qeverisjen e vendit dhe pritet që këta të japin një projekt të ri të zhvillimit të vendit dhe të marrjes me problemet dhe hallet e qytetarëve. Kjo do jetë e para. E dyta që është e lidhur po prapë me të parën, domethënë edhe garanton dhe suksesin e parë, është lufta kundër korrupsionit, lidhjeve me krimin, fenomenet gjithë negativa, trafiqet e shumë radhë, e cila e pengon, si thua, një qeveri të eci dhe të ndërtoj projekte në favor të interesave të qytetarëve. Kjo komponente e dytë sigurisht ka filluar të bëhet dhe një nga pikat e kritikave dhe të stigmatizimit edhe nga komuniteti ndërkombëtar, në mënyrë veçantë nga Bashkimi Evropian, e cila e lidh dhe me çështjet e avancimit dhe progresit në kuadër të antarësimit në BE. Dhe e treta, natyrisht, është shumë e rëndësishme, është, si thua, përfundimi, faza përfundimtare e pambarësimit të Kosovës, e cila lidhet natyrisht me negociatat midis Serbisë dhe Kosovës, të cilat kohët e fundit tregojnë që ka pasur një problem. Problemi për mendimin tim ka ardhur për shkak të një qasje që ka ardhur nga Beogradi, por që është mbështetur fuqimisht edhe nga presidenti i Kosovës Thaçi dhe nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Dhe besoj që qeveria e re, pra majoranca e re, do ta adresojë ndryshe këtë çështje. Natyrisht adresimi ndryshe mundet të vendosë në një situatë shumë më të vështirë dialogu, pra marrëdhënie midis Kosovës dhe Serbisë, sepse Vučić dhe Serbia ishin përgatitur, megjithëse Vučić nuk e ka situatën aq roz sa duket edhe për brenda Serbisë, për sa i përket dialogut me Kosovën, por këtu një rol të rëndësishëm do luajë sigurisht faktori ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i dërguari special, domethënë varet se çfarë qasje do të nxjisë dhe do të mbështesë ai, dhe natyrisht edhe qëndrimi i BE-s, domethënë më konkretisht i Gjermanisë dhe Francës, po sepse këto janë dy situatë që kanë një rol shumë të rëndësishëm dhe peshë. Kanë shfaqur dhe një angazhim më të madh. Kanë shfaqur dhe një angazhim më të madh. Dhe pikërisht çështja e dialogut të Serbi-Kosovë do jetë një çështje e rëndësishme, do marrë një pjesë të debatit mediatik, por unë besoj dhe shpresoj që qeveria e Kosovës do të merret më shumë me hallet dhe me problemet e qytetarëve, të cilët lidhen me dy blloqet e para, një projekt ekonomik i qartë, ku zgjedhet çështjet sociale, siç është pensionet, siç janë arsimi, siç është shëndetësia, siç janë nevojat e përditshme, ujë, dritë e kështu me radhë. Pra ky do jetë blloku kryesor, por ky blllok kryesor nuk mundet të jetë efikas nëse nuk atakohet dhe bloku i dytë është lufta kundër korrupsionit, fenomeneve negative, krim e tjerë me radhë, të cilat janë dhe në ndriçimin e komunitetit ndërkombëtar, dhe një nga arsyet që ka dhe një farë frenimi të ndihmave që bijnë nga jashtë është se mendohet që qeverisja e korruptuar i merr këto ndihma dhe i përdor për interesat e saj të pushtetit personal të këtij apo atij, apo për pasurim të paligjshëm. Pastaj është edhe çështja e tretë, siç e tham. Një koment shumë të shkurtër përpara se të ndajemi, sepse jemi në limitet e kohës që kemi në dispozicion. Marrëdhënia midis Shqipërisë dhe Kosovës. Zoti Kurti dje ndaljen e tij publike ku shfaqet entuziazmin, shpalli fitoren, tha që shpresojmë që marrëveshjet e firmosura me Shqipërinë mos jenë thjesht disa letra të firmosura. Si e shihnin vijim?
derën e Kosovës dhe derën e Shqipërisë? Unë shpresoj shumë që marrëdhënia e Shqipërisë me Kosovën të jetë një marrëdhënie konkrete, mos jetë makjazh, mos jetë thjesht mediatike, mos jetë e marketingut, siç ka bërë Rama me Thaçin konkretisht, domethënë mund të kenë bërë shumë marrëveshje, por qytetarët e Kosovës dhe Shqipërisë nuk dinë asgjë konkrete në zhvillimin e këtyre marrëdhënieve. Shpresoj që qeveria e re, që natyrisht do ketë, si bërtham, vetëvendosjen dhe LDK-n, lidhjen demokratike të Kosovës, nuk po futem se kush do jetë kryeministri, se do jetë çështje e diskutimeve të tyre në Kosovë dhe do jetë çështje si thua e zgjidhur në ditët në vijim, sepse duhet pritur rezultati final brenda Kosovës, duhet pritur rezultati final, duhet përfshirë dhe votat e emigrantëve dhe votat me kush, pra dhe kur rezultati është shumë i ngushtë, është shumë vështirë të parashikosh qoftë në aspektin moral kush do ishte kryeministri, pra që do i përkisë asaj force që ka dalë para apo jo, dhe pastaj edhe negociatave që do të bëjnë, se nganjëherë mund mos ketë shumë rëndësi edhe kush doli e para, por ata do bëjnë ca negociata dhe pikërisht nuk po merren kush është kryeministri, po besoj këto dy forca do jenë më konkrete në zhvillimin e marrëdhënieve, pra në implementimin e atij vullneti që ekziston dhe në Kosovë dhe në Shqipëri për të pasur marrëdhënie, si thua, më konkrete, më progresive dhe më pak, si thua, ngacmime që revoltojnë edhe faktorin ndërkombëtar. Për shembull, Shqipëria dhe Kosova janë dy vende që kanë rrugët drejt Bashkimit Evropian, drejt antarësimit në NATO. Natyrisht kanë dhe një specifik të veçantë, janë dy vende që kanë të njëjtin kombësi, të njëjtën gjuhë, që ndoshta është i vetmi vend në botë dhe në Europë që është i ndarë në këtë mënyrë, pra kanë edhe veçantinë e tyre për të bashkëpunuar rajonalisht, por jo vetëm, por edhe më shumë edhe kombëtarisht, por duke pasur parasysh këtë agjendë të rëndësishme e cila duhet të mos afektohet sadopak, sepse ajo krijon ato kërcitjet e veta që vetëm bën vonesa, ndosi ato kërcitjet e pllakave të tërmeteve, nuk ka pse, domethënë dy vende që duan të afrohen, të vazhdojnë të afrohen sa më shumë, por duke mos prishur agjendat e tyre. Zoti Islami, unë ju falenderoj për këtë bisedë. Faleminderit.